Amerika shkon në zgjedhje të martën e 5 nëntorit për zgjedhur presidentin e ri, njërin mes Kamala Harris dhe Donald Trump. Votuesit në secilin shtet do zgjedhin anëtarët e rinj të kolegjit elektoral, që do të jenë më pas përcaktues për presidentin dhe zëvendës presidentin e ri për një mandat 4 vjeçar. Në total, gara zhvillohet për 538 anëtarët kolegjit zgjedhor dhe kandidati fitues do të jetë ai që siguron 270 apo më shumë se 270 prej tyre. Dhe në garë dhe përsaktuese janë 7 shtete kyçe që do të përsaktojnë edhe shefin e ri të shtëpisë së bardhë. Flasim për Nevadën, Arizonën, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Karolinën e Veriut dhe Georgia. Shtetet kyçe edhe në këto të ditë të fundit të fushatës mbeten edhe temat kyçe, mbeten aborti, ekonomia, arsimi, emigracioni, ndryshimet klimatike, demokracia, politika jashtme dhe të drejtat e komunitetit LGBTQ. Ndërkohë çfarë ndodh, sepse jemi vetëm 10 ditë larg zgjedhjeve. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë regjistruar me të drejtë vote 161.42 milion amerikan. Mes 18 vjeçarëve që votojnë për herë të parë, janë regjistruar tashmë 49.1% të motivuar ndërkohë për të votuar nga mosha 35 deri në 49 vjeç janë 46% e votuesve. Dhe jemi përsëri 10 ditë para zgjedhjeve nga 161 milion amerikan me të drejtë vote që folëm vetëm pak më parë, mbi 63 milion kanë kërkuar të votojnë përmes postës. Por ndërkohë tashmë kanë votuar mbi 26.5 milion amerikan me të drejtë vote. Për para se të ndajmë një bisedë, shohim edhe sondazhet, nuk e di nëse i kemi në wall, dhe i kalojmë shpejt e shpejt, The Economist dhe YouGov. 29% ma këthen edhe njerë të parën, edhe njerë të parën, ju lutem? Okej, okay. Economist, YouGov, Kamala Harris 29%, Donald Trump 26%, 3% diferenca mes tyre. Ecim tek sondazhi i radhës. Jemi Emerson College, 29% për Kamala Harris, 28% për Donald Trump. Sondazhi tjetër vetëm për të krijuar një ide, sepse janë sondazhe një pjesë e cilave të pranuara dhe një pjesë jo sepse nuk i përmbushin kushtet. Fox News, 28% Kamala Harris, 50% Donald Trump, i rritur nga java e shkuar. Ecim shpejt edhe me sondazhet e tjera, jemi tek Harris Forbes, 28% Kamala Harris, 49% Donald Trump, pra në avantaj zëdi Trump, diku është Harris, Monmouth University, 27% me 24%, 3% bete diferenca mes dy kandidatve, nuk e di nëse kemi të tjera, ecim. Morning Consult, 50% për Kamala Harris, Donald Trump, 26%, 4% shkon diferenca këtu. Kemi edhe sondazhin tjetër, më njoftoni kur tjeti fundit, Reuters Ipsos, 26% Kamala Harris, 23% Donald Trump, nuk e di nëse kemi ende. Jemi me USA Today, Suffolk University, 25% Kamala Harris, 24% Donald Trump, pra shumë ngush diferenca, dhe në përgjithësi pjesa me madhe sondazheve flasin për 1% diferencë. Wall Street Journal, i fundit si sondazh që sjellim sot, është 25% Kamala Harris, 27% Donald Trump, edhe në këtë sondazh Donald Trump vjen i rritur nga java e shkuar.